Qartë, po ju pra jo... Ti kesh me jetë, tre fëmijë. Ke tre fëmijë. Po, fëmijët... Për gjuhën Shqipe, ne kemi... Për gjuhën, kemi 30 vite që lobojmë në çdo region, në çdo treg të Italisë, për të mësuar kursin e gjuhën Shqipe që çdo familje duhet ta ketë. Jo të gjithë ne kemi. Unë kam qenë ke një familje arbreshe, 550 vite, e kishte, unë kuptohet e Shqipja, më mirë se ime sot. Vërtetë, a? Ishte në arbresh. Ururi në Termoli, në një vend molize quhet regione, e fliste arbrisht, e fliste Shqipën, u kuptonte e gjithë. Janë 5 qytete, qartë. Kjeuti, Porte Kanone, Ururi, 550 vite, po them, janë gjithë, kjo është kursi kur kemi hapë me shkollën Shqipe në Abruzzo. Fantastike, pra gjurë, është shkollë Shqipe, në 2011 është hapur shkollë Shqipe, apo kurse? Po, unë e kam hapë shkollën Shqipe në strukturët, në shkolla italiane, më kanë dhënë direktori i shkollës, pa? Më dha dy klasa, jo, gjithur shumë e të mesme, dy klasa, edhe bënin 24 nxënës, bënin kursin e gjuhës Shqipe, në strukturët e shkollëve italiane. I promotor ka qenë kryetari i bashkisë, që ta jeni një komunitet shumë i madh, edhe duhet t'i bëni këto... Po, fëmijët e tu, Luan, dinë Shqip? Më mirë sa muve. Më mirë se ty, e? Bravo. Më mirë sa mu. Po, ku e kanë mësuar, për ta kuptuar, ku e kanë mësuar? E kanë mësuar nga këto shkollat edhe këto kurset, apo e kanë mësuar se i a keni dhënë ju në shtëpi? Edhe në shtëpi, ne flasim vetëm Shqip në shtëpi. Në shtëpi, ne nuk flasim italisht. Në shkollë, e mësojnë gjuhën italiane. Sigurisht, pa tjetër. Shqipen, e mësojnë në shtëpi, edhe ne i kena por edhe thirrje para 10 vitesh strukturët e shtetit shqiptar, që të na bëjnë me anë të digitalit, na bëjnë një orë mësim, sepse jo të gjithë e kanë mësim, se gjithë e thonë që në Itali janë shkolla. Nuk janë shkolla, një ditë në javë të bëjnë ato, janë kurs i gjuhës. Kurs, apo. Qartë. Mos i ngatrojmë, sepse shkolla është kur bënë 5 ditë, 6 ditë një javë, po kur bënë kurse, do më thonë shkolla i bënë një kurs një orë ditë djele. Nuk po, e mësonë do të shqipë. Po këta të rinë, Luan, po qartë, po këta të tjerët, Luan, këta të rinë për shëmbull, duan që fëmijëve të tyre të amësojnë gjuhën shqipe? E tha mira i zotri Bujari, deri ke ky brez mund ta përdorim edhe shkon me sukses. Ok, i dyti më stej do jetë shumë vështirë. Në qoftë se në televizion nuk do ta kemi një orë gjuhën si ato që mësojnë me kuklët, i themin e kartoni animati, po. Do e ketë shumë të vështirë. Sepse dy fëmijë e flasin më mirë, i tretë e flet më, dy gocat e flasin më mirë, i tretë e flet më pak më të vështirë. Kurse kur e mëson me kuklat në televizor, ai siç shef ato kuklët, mëson edhe e mëson perfekt gjuhën. Ja këtu jemi qytet arbresh në Kjeuti, ku ju shihni fotografitë, po janë. Ato kanë 550 vite edhe nuk e tun të harrojnë. Një arbrisht e perfekt. E vërtet. Duhet të dalë edhe kjo.